Njihuni me shenjat e horoskopit që deri në fund të vitit do të gjejnë në shpirtin e tyre binjak. Demi. Do të ndodh ku më së paku prisni. Ai person do të shfaqet vetë dhe do të pushtoj zemrën tuaj. Kjo nuk do të jetë romance e zakonshme, por do të shndërrohet në diçka shumë të madhe. Virgjëresha, te ju dashuria nuk do të vi vetvetiu. Duhet patjetër do të jeni më aktiv që të silleni dhe të njihni njerëz. Shkoni në vende ku mbahen tubime të mëdha sepse tek ai vend ju prek personi që e keni në ëndrat tuaja. Gaforia, kjo është koha e dur të filloni një lidhje serioze. Më në fund, njoja e re mbase ju tingëllon një premtuese, mirë po nga dita në ditë do të jeni gjithnjë më dashuruar. Në çdo takim simpati do të rriten, mirë po se si do të bëhen, do të zhvillohen gjarë, ato gjërat dhe ngjarjet varet vetëm nga ju dhe vetëm nga ju.